Pas të larguarve nga administrata, duket se ishte përndjekurit politik kanë zgjedhur grevën e urisë si formën e dur për të shprehur indignatën e tyre për mosplotësimin e kërkesave të premtuara nga majoranca. Përfaqësues të tyre kanë deklaruar se do të instalojnë çadrat para godinës së parlamentit. Ne sot shpallim grevën e urisë pa fat. Kryetari i Partisë së të Drejtave të Mohuara, Fatmir Hoxha, gjet një deklaratë për media përpara se lista ishte përndjekurve politik, shprehu se duke parë papërgjegjshmërinë e kryeministrit Rama, duke ardhur me premtimin se do të dëmshpërblente të burgosurit politik, kjo kategori parashtron 5 kërkesa. E para, dëmshpërblim total për të gjithë ata që kanë status politik dhe u takon dëmshpërblimi brenda 2 viteve, dhe që janë të gjallë. Rikthimin e administratës shtetërore të gjithë ata fëmijë ishte burgosurës përndjekur politik që janë pushuar padrejtisht, me një hershëm. Shtimin e dëmshpërblimit dhe ata që kanë bërë vitet e internimit, të njëjen. Të rihapen dosjet me njëherë që kanë ngelur pezull Ministrinë e Drejtësisë si pasojë e burokratizmave dhe urrëties klasore që ka sot politika shqiptare. Të dënohet figura e kriminalit Enver Hoxha dhe të dalë jashtë ligjit Partia Komuniste, e cila është rreziku më i madh për Shqipërinë. I pyetur se sa është numri i shtëpërndjekurve politik që do të hyjnë në grevurie, Hoxha shpreh se greva është e hapur dhe të gjithë janë të mirëpritur të bashkohen grevës tonë me qëllim plotësimin e kërkesave të tyre.